as nuk ofrohet e as nuk vonohet, por vjen në atë kuën që ka bërë emër i madhi Allah Gjeleshanu. Po hamdi qof Zotit që jemi besimtar musliman, hamdi qof Zotit Dhul Gjelal që jemi me identitet shqiptar, dhe janë ngërshetu këta të dyja tek ne që veqomi në mbarë botën. Andaj, familia Idrizi vërtet edhe në këtë moment dhimbje dhe mërzije ka shprej krenarien, ne i ka këthy identitetin ton kombëtar dhe fetar. Vërtet po e vërteton atë që shumë kishte dhënë para luftës për t'i kontribu këti atë dhejut dhe kësaj feje. Edhe në luft e dëshmoj këtë, edhe në paqe e dëshmoj duke arsimu e duke kontribu për mirëqenjen e përgjithshme të vendit ton. Po edhe në këtë moment familia Idrizi po e shfaqë ndjenjen e ti kombëtare dhe fetare, po e vërteton atë që krejt bota na i ka lakmi se shqiptari fal, se besimtari fal, se besimtari dhe shqiptari e mbajnë premtimin, dhe sot po e mbajnë premtimin dhe po e realizojnë faljen e gjakut të antarëve të familjes e tyve, Jahirit, bashortës e ti dhe të djalit e ti. Andaj, nëse dënë dikush ti etiketoj shqiptarët dhe muslimanët me diçka, le ti etiketoj me dashuri, me respekt, me mirëkuptim, me dashuri dhe me falje. Edhe në këtë momentin ma kritik, familja Idrizi po na i dëshmon këtë. Andaj, burra na keni bo krenor neve. Burra edhe mbrëm kur isha me kryetarin e hanit e lezit, zotrin Rufki Suma, e dëshmut dhe na lat pa tekst, dhe na that, caktimi Allahut Gjeleshanu është caktim, prindrit e ton kanë pas me dhon shpirë tash, po se bepët janë të ndryshme dhe ato ndryshojnë. Andaj, kush e shef këtë ngjarje dhe ndëgjon, le ta merë për shembull këtë familje. Vetëm kjo familje ashtu si që ne ka dëshmu historia, edhe sot po e ripërtrin, edhe sot po e ripërtrin identitetin e tyve kombëtar dhe fetar. Andaj burra, Zoti këtë mërzi dhe këtë dhimbje, javë kompenzof me më të mirën e kësaj bote, dhe me emnin e Zotit ka me javë kompenzu. Këtë mërzi dhe këtë dhimbje, Zoti javë kompenzof me më të mirën e botës tjetër, me Xhennetul Firdausin. Nëse keni gëzu dikën sot, keni gëzu të madhen Allah Dhul Gjelal. Nëse keni gëzu dikën, keni gëzu familjar të juve që pasaj vërun. Dhe nëse keni gëzu dhe keni ngrit ndjenjën e krenarijës, ja keni ngrit vetës familjës juve dhe çdo njanit prej neve. Andaj, ftoj në këtë moment, në këtë moment bukur të vështirë, bukur emocional, ftoj tre anëtarët e familjes Idrizi që ta shtrin dorën e pajtimit, tre anëtarëve të familjes Qupi nga hani i Elezit. Qofshim e nder burra, Zoti ju nderoft dhe ja kompenzoft me më të mirën. Kështu e kanë dëshmu shqiptarë dhe muslimanët gjithmonë, këtë po e dëshmën edhe sëtë, qofshi faqebar burra. Allah e nderoft, Allah e nderoft, Allah e nxener, Allah e sovrin. Allah e nderoft, Allah e nderoft. Allah e nderoft, Allah e nderoft. Allah e nderoft, Allah e nderoft. Hadi bakalım size işim oldu. Çok şu maça bağır be. Kalefor, gel. Ben derim burada.
Të ndërum familjarë, ju miq, ju shok, ju dashamir, gjithë këtu shka jeni. Është një falënderim në emën të familjes Çupi që do ta bën hoxha i ndërum në Sraçiti. Bismillahirrahmanirrahim. Të nderuar të pranishëm vëllezër musliman dhe shqiptar, të flasësh nën presionin e këtyre emocioneve është shumë e vështirë. Mirë po të veprosh është ende më e vështirë. Për këtë vështirësi e thyen familja Jahiri, të cilët e shtrin dorën e pajtimit edhe pse tre anëtarë të tyre i fëtën në tokë. Në emër të familjes Çupi nga Hani i Lezit, jo vetëm të tyre, mirë po në emër dhe gjithë qytetarëve të Hanit e Lezit, shprehim gushëllimet e tona dhe keqardhje për ndodhjen e cila ka ndodhur. Mirë po, kjo familje sot ka dëshmuar se janë një shembull i shqiptarëve, të cilët ju tregojnë gjithve se mbi tokën Ilire ende ecin këmb që bartin zemrat të mdhaja. Dhe falja e tyre është një vepër e madhe. Dhe veprën e madhe nuk mund ta bën çdo kush, vetëm ata të cilët kanë zemër të madhe. Ndaj, si zakonisht këtë situata dhe këto raste karakterizohen me mos falje dhe probleme të trashëguara. Mirë po te kjo familje nuk ka ndodhur ashtu. Kjo ishte një familje e cila barte në zemrën e tyre besim, duke qenë të bindur në caktimin e Zotit dhe duke thënë se ajo e cila ka ndodhur nuk ka pas mundësi të ndonë ndryshe. Pesë gjatë të shumë, edhe njëherë bëj lutje që të vdekurit e juaj Allahu i shpërblef me xhenet, ndërsa Allahu juve ja dhash sabrin dhe durimin. Keni treguar një burëri që rol kush mund ta tregoj këta. Allah Gjeleshanu ju kënasht në gjenet me ta. Në emën të familjes Idrizi, ju falenderoj për gjithë përpjesëmore, Zoti inshallah jam shpërblen e juve këtë mund që e këni orë. E po mi është 5 ditë pejdesrit, të shpia. Ju falim derit për pjesëmore.